Kandidatja e Partisë Demokratike në Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, duke pasur zhvillimin e ekonomisë dhe punësimin si dy shtyllat kryesore të platformës së saj, ka zhvilluar një takim me gratë punëtore dhe bizneset fason në Durrës. Ulje taksash për biznesin dhe subvencion të paketës së sigurimeve për gratë dhe të rinj të punësuar rishtas ishin premtimet e kandidatës demokrate për t'i dhënë një shtyllë të re ekonomisë vendore. Është detyrim i çdo qytetar të paguaj ujë, dritë, taksë. Pra modë të bëj punësim. Zam shembull, një shembull konkret. Unë në shtëpi me qira, me dy fëmijë, vetëm unë punoj. Atëherë unë me rrogën time çfarë do të bëj? Unë do punë. Që ti paguaj këto, që të paguaj gjelbërimin, që të paguaj shkollën e fëmijëve, që të ja shuka. Si do t'ja bëj unë tani? Gjithandaj ka arrit papunësia, ka arrit 40% për të rinj, shifër krize, shifër varfërie. Dhe në rastin e të rinjve dhe të rejave, do të subvencionojmë me paket sigurimesh. Duhet do mos dëshmërisht një rritje rrogash. Juve dhe 20.000 lek dhe 30.000 lek ju bon. Po do të ulim taksat, plotësisht. Po do heqim të taksën e pasurisë që është dyfishi. Por, absolutisht, taksat e gjelbrimit pasërtisë që paguajnë këto biznese, nuk mund t'jetë barabarta me bizneset e mëdhaja, se këtu fitohet shumë pak. Qyteti i Durrësit për shkak të pozicionit strategjik që ka një numër të madh ndërmarrjesh që operojnë në biznesin e bazuar mbi porositë që vijnë nga jashtë. Ky lloj biznesi zakonisht ka nivel të ulët fitimi dhe bazon mbijetesën e vet teksasia. Për këtë arsye, ulja e taksave është e mirëpritur për ta. Ndërkohë, subvencioni për paketën e sigurimeve të punonjësve do të sjellë detyrimisht edhe paga më të mira për ta.